Sim, të bricjapi e shpirt. Po, bricjapi dhe ky do të ketë një zhvillim shumë të madh. Por ky do ta ketë përsa i përket familjes së tij, mund të ketë një zgjerim shumë të madh në familjen e tij, mund të marrin lajme të mira në këtë pikë, mund të ketë zgjerim në ose më tej mund të marrin shtëpi të re, mund të martohen dhe të marrin shtëpi të re. Marrëdhëniet që kanë me prindrit e tyre, sidomos me nënat e tyre, në këtë periudhë do të jeni një periudhë shërimi. Edhe këta do të keni një periudhë vërtet shumë romantike në përgjithësi dhe për pritshjapin do të jetë një pas shumë pozitive, do të kenë zgjerime shumë të mëdha dhe mund të kenë shumë fat në përgjithësi. Do të jetë një periudhë me fat për.